Mirëmbrëma, mirëmbrëma nga xhadat. Mirëmbrëma gjithve. E nisim kështu me një lajm nga ATSH-ja. E nga kush tjetër aman? Pa surpriza këtë herë deli. Sot është fiks, ja si thot. Janari thot shtoi vizitorët dhe të ardhurat nga biletat në Kalanë Rozafës. Lajmi mirë. Tani pyetje kështu kot kam unë, jo ndonjë pyetje inteligjente. Këto të ardhurat kanë ardhur sepse është rritur çmimi i biletës, sepse ata që kanë paguar kanë marrë bilet. Apo është rritur numri i turistëve dhe vizitorëve? Zgjedh alternativën C. Të shtuar numri i turistëve. Odili, ka shumë miliona turista na kanë ardhur në Shqipëri, do kanë lënë një lek ato dhe te Rozafa se s'ka mundësi. Lëre se na ka rënë në dashuri edhe kryeministri. 1-2 edhe poston foto të Shkodrës, të Veli Pojës, më e pa e kishte mbushur plot këtë fundjavë. Unë them që ai ka për ta bërë Shkodrën si Tirana, Adeli, më gjom. Avash, çik, avash. Pse? Shkodrës si Tirana. E hyja, Tirana është vite dritë larg. Ua, avash, më deli, avash, pse sa vite drit larg në qënë ka kjo Tirana kështu? Rot me Parisin. Ule i qik, ule. Ule pak Parisi, o, shumë larg të qopë. Po qëtë ule, në ti kujton se flas kot kështu në hava, në tym. Jo, zëmrejnë, e ke shumë gabim, sepse kryetarja e bashkisë Parisit kishte vajtur në Tiranë, në bashkinë e Tiranës, tek Lali, edhe të folur shqipë. Ui, madam, kishte vajtur e pash dhe unë, po që t'ket folur shqip tani, këtë se haun, këtë nuk e besoj, deli, m'vjen keq. Po Lali, pse i foli shqip? Po i foli Lali shqip, se Lali flet që ta dëgjojmë ne. O, Francesca, që ta kuptosh që Tirana edhe Parisi janë si dy pika ujë? Unë tëftoj të ndjek është vetë kur Lali i thot, a keni ju korsi biciklete në Champs-Élysées? Kemi edhe ne te Irfan Tomini. Oh! Mili? Oh! U lodhë të ca rrugës. Po, Baltra. E drejt. Kishte mëse 10 ditë që s'po na pushon dhe shiu, moj zonjat nëruara, po ja shqyqyrë që na erdhët ju me këmpë të mbarë. Zonjusha, sigurisht është këngëtorja nga Parisi e bia e patriotit të math, mërveshtë. Si Parisi në rjetët që drejtos të mos rjeti frankofonisë, ku Tirana është pjesëmarrësin që në kone Edi Ramës, ku ka qenë ai kryetar bashkie, edhe sigurisht nga frankofonët më të zhdërvjedhët të këtij qyteti dhe këtij vendi. Paris, lumësi ju, me sytë e botës madhe. Edhe për këdo që mendon se ndryshimet vinë letë, duhet kuptoj që edhe në Paris ka debat për pistat e biçikletave, edhe në Paris ka debat për ndryshimet klimaterike, edhe në Paris ka debat për linjat e autobusëve. Kështu që është më se normale që në një hapësirë ku jetojnë miliona njerëz, qindra mijë njerëz, të ketë debate për këto çështje. Vu komprneme, madam, se kusht kupton, edhe i fal gabimet më vesht. Dhe ato që kemi parë në pistat e nga Rue de Rivoli apo pistat e Senës për pedonalitetin, ne e shohim edhe në Tiranë kur vjen puna tek pazari apo tek parku apo tek sheshi kryesor. Ne duhet t'i drejtojmë syt nga Oksidenti, zonja të nderuara. Se jemi Evropë, jetojmë në shekullin e elektrikut, mërveshtë. Ndërkohë jam shumë entuziast për lojrat olimpike në Paris. E tjera. Turoj shumë sukses, edhe në një shenjë simbolike duhet të t'jap sahatin e Tiranës, edhe për të kujtuar që gjithmonë koha për një raport më special edhe për të bërë më shumë punë bashkë. Të një tjetëri. Deli! A i muhabeti i kodit të ri të familje, si u bë, që do na fusnin burrat në burg? Ska më tani burg, sekuestrimi armës krimit. E ka të për traftim për shortore, ode. Më falë se e nga trova, më falë, pse për këtë do flasim sot në vetë? Për këtë do flasim e dhe madje kam një pyetje. E zëm se, lartë qofto zoti ma, e zëm se, lartë qofto zoti ma, ua se them do, deli s'më del. Po ti e theme e zëm se. Okej, mirë, bëhe fort franqë të thuaj. E zemë se buri im ka një dashnore. Unë duhet i drejtojmë
Edi Ramës, apo duhet i drejtojmë gjykatës? Tani zemra ime, shqyr zotit, halet e grave i ka zgjidhur kryeministri jon që martë nga ditë e mia inshallah o Edi Ramë. Se po të jetë halin të ta zgjidhi gjykata, zemra ati e di se janë halet, janë palë-palë në dosje dhe ma beso, nuk ka mbaruar njeri punë në gjykatë. Jo, këtë drejt, këtë totalisht të drejt, madje mbaj mend Edi Ramën në fushatë deri që dilte dhe thoshte, burrat duan vetëm të pinë, thoshte, duan vetëm të dalin, kështu që në kohë fushate, merreni edhe mbyllini brënda. Ata unë kësha zemrë në unë ty, që do t'i lësh burra ti pa kokër leku në gjep, pa qindarë, na! Shumë mirë kja bëshenve, se po nuk patën lek, nuk kanë as raki, nuk kanë as dashnore, se kushta varë pa leko, për të ma. O, lare ta... Për të duan, për që të duan. Lare ta njëse është i matë, është gjigant, dhe shumë i matë. E disi e kishte justifikuar të zhdukjen e paras? Ha. Kishte thënë që ju argjoni shumë letër, kështu që duhet të zëvëndsohet me kartë bankomati. Dhe pasi të ndodhe kjo e zëvëndësim, o, Francesca, ne kemi për t'ja harruar fytyrën lekut. Edhe ne dhe burrat, po shi, ma në të li, është qigan, nuk di. Jo, me këtë që më the tani, tani ma kënë grëzë shpirtin, e? Ta shopin një qikë nëse tani e ma mbushi dhe mëndjen dhe shpirtin. O, Juli, na të regojnë që ka mën. Nuk mund t'jeri një vënd që vazhdojnë me një volum keshi të papranushëm në qarkullim. Duke pasur ndërkohë një shpenzim shumë të lartë të vetë prodhimit të letrës paras. Të lekëve? Se që keme i lekët i? Nuk mund të jemi natyrisht një vënd që vazhdojnë e kërkon formalizimin e ekonomisë në rrugët tradicionale. Ua! Bankat janë aty për të hapur dyret, duke u këthyre nga një vënd që ka përdorimin më të lartë të keshit në ekonomi në një vënd pa kesh. There it is! It's beautiful! Take your hat off, boy, that's a dollar bill! Nuk mund të jemi një vend që vazhdojnë me një volum keshi të papranushëm në qarkullim. Ik pa mera e fare, mos ki mera, fli gjumë rap. Rahat. Duke u këthyre nga një vend që ka përdorimin më të lartë të keshit në ekonomi në një vend pa kesh. Dili, po, do më thënë është e vërtet që do shtuket paraja, ha? Ne, nuk është se do vi kjo gjë, u bë kohë, u bë shumë kohë që jemi mësuar në me shtuken e paras. Të mirë, ne të thëmë që do shtuket, do më thënë fizikisht, nuk do të ashoj më me syt. Unë them që ka të bëj me vendosjen e qipave në kokë? Fix, me këte ka të bëj. Besoj që po kjo duhet jetë, se që thua ti këtu në Shqipërie, i kanë zhjith gjithë këta. Me halë punësimi, me halë ushimi, me halë arsimi e shëndetësie, e gjitha do me thënë dhe i kanë gjenë vetëm inteligenca artificiale. A të kongresin e PD-s dje e peti? O, lëre, se pash kongresin e Lulit. Po, e dikush ishte ma e bukra, më galata fare të aji kongres, kur Luli u bëri thirje të rinjve, hajdeni bashkojuni me programin e PD-s, Partisë Demokratike. Programin e PD-s? Po. Si, PD-ja na pas ka një program? Do me thënë Luli ka program? Ha, pra! Uuu, që kënaqë. Gjallë o popu, vini vejsh, milet, një mesasht fort, qdo të reje dhe qdo të riu. Në thoni ju lutem, me gjënjeshtra, me program do të vini. Se kanë në dispozicionin e tyre një platform të fuqishme për të quar për para, bedeje për të bërë Shqiprin të rinis, dhe kjo është platforma e Partisë Demokratike. Ti do të veproni fuqi, po të kini. Të mirat e mija nuk maten me kutë. Punët që do të kryej, zdo të kenu dutë. Ejeni dhe bëjeni tuajen këtë parti, bëjeni tuajen këtë program, bëjeni tuajen këtë platformë. Borgjet do të falen,
si që tau të saloni, vetëm 8 orë në ditë ju dhe të punoni. Uth kryqi, ku ne jemi gjendur po një kohë gjatë, duhet dhe sa më takon mua, do të zgjidhet në favor të rive dhe trejave demokrat, në favor të rinis shqiptare. Puna do të shtohet, roga do më vëtë, do t'i ve në regu, njeri mos të nkojë. Po si do bëhet kriza? Kriza? Do varoset. Bol me mumje, bol me zombi, Shqipria i takon rinis. Mua vazhdon edhe më rri mendja tek tradhtia bashkëshortore. Tani, me inteligjencën artificiale, me çipat në kokë, unë kam mundësi ta kontrolloj bashkëshortin tim se ku është, ku ndodh dhe ç'a po bën, me kë është, a? Madje me GPS mund t'ja gjej lehtësisht locationin. Teorikisht po, të gjitha këto i bën me atë çipin. Po praktikisht të deri nuk ka ç'a duhet se burrave... Qa, ju a kemi mbledhur burrave? Ja kam mbledhur shteti deli, shteti, rup sup, ja. Që thua ti, tërgova djeti më shosh të më bënd të ca pazare. Mirë, ja bërë shumë, jepse vetëm ne ti bëjmë pazare shumë. Shumë mirë, ma, ja ka për detyr. Po e di që më bëre. Qa? Më erdi, dzur, dzur, tap. Se më banin këmbët, ja. E piftë me lakuqa, e piftë. I thash, për që për më ditë qëtar se natur prove, më, po ku i ke pazaret, më, ku i ke, i thash. I thash, mua, më dheti mua të 20 që dhe? Po. E, i thash, unë të adhash. Po. Sa zbrita poshtë, sa nuk e kalova rrugën të vijat e barë, dhe tha, një të ndaluar polici, ma mori 10 që këtha, e, unë pej nati, tha, ula, edhe... Gjurë, që ja, futa një dy, të mira. Të mira, ja kështë e marrë djetë. Pazare jo, ushqime jo, e. 2.000 lek të këtheu me. Po, po që 2.000 lek me? As një me. As një me 2.000 lek, sot. E, po shëqyr zotit që Shqipëria ka një minister të brëndshëm si ta Ulland Balla, se as Kadri Asbiu nuk ka qenë këshu në kote vetë. Jo, përgjë po, del ta Ulland Balla. Në rrugë, e do populli, e do populli, del në rrugë dhe mua, i puthe në dorën si Krishti. Njerëzit pristin me padurim mesin për të shliruar ata nga tirania. Kudo ndeshte turma njerëzish që i kërkonin të tregon të rrugën e shpëtimit dhe të mëson të më shumë për mbretërin e Zotit. O Zot, shpëtona, shpëtona! Lafti Zotit! Zot, tregon në rrugën e vërtet! Njerëzit filluan të pranojnë atë si Zot dhe si mësuës. Po ju goditën një rëfaqje. Kthejnë edhe tjetër. Oh, mësues, ulodhëm të rnatën. Po, se po më rreth që ka një ke ajo tradhtia bashkëshortore më. Kam një mendim. Po. Pse se bëjmë ne për shumbull si në Afganistan ose si në Pakistan që t'i hedhin burrat në grop edhe t'i gjuajnë më gura? Dale, Francesca, dale një qikë sepse Afganistani dhe Pakistani janë vënde islamike. Aty vetëm grave u gjuajnë më gura. Po mirë, edhe ne jemi vënd europian, e bëjmë europian që i barazojnë. E bëjmë edhe për grat, edhe për burrat. Të shqip qatë të dhutra, ne nuk jemi eksperte për këtë punë. Për këtë punë ne kemi sovranin. Kam parë shpesh që bredhë tuk e sheshje. Pa. Qa bëm me këto bredhë ti? Mësi duke të ratu grunë të ndë dhe s'dim gjëna? Ja... Si jo? Unë jam i moshuar të shi. Je i moshuar, jo i paralizuar. Pa, edhe të shi, unë dalë shetis, i ki ka shkëtu në qendra. Po ku të shkonë syrni? Shkonë syrni këna i zonje bukur që ka lëmë të farë? Ja, ja. Oke, shumë mirë, edhim se kisha marakun tënë. Tradhtia dënohet me burg, tani mund të ishtë 3 vite në burg në që se tradhtonë. Si? Po, në burg. Do konsiderojnë dhe për penale. Burg, ku shtë rathon? A që i trasdoj, që i më burg. Më pëse se bëjmë si Afganistani dhe Jemeni, me dënime vdekje, me gur? Ta bëjnë dhe ti. Ta bëjnë, a? Bëjnë, pëshim. Po, bro. Ti e d'akord? Pa, pa, d'akord, për që gjemën. E din t'i zonë që po të tratoj burja e Hamburg tani 3 vita? Ku shë burit ajo? Po. Po, unë se fut të burburin që. Si se fut, po të tratoj?
Po e fut shteti. Po pun ka shteti me mua. Po spionoj un si kom shiu yt. Po mos punu, te mua e kam punu se ka shteti. Po po shvepër penale tani po tradhtia. Po shvepër penale. Ne kam punu tashtu un ti bëj tradhti. Po i shkojnë do herë mendja them se burra. Po shkojnë se burra janë. Zonj, burg për tradhtin. Jo, nuk është mirë kjo. Jo, nuk më vjen mirë, jo. Po të shi, çdo njeri ka drejtën e vet. Nuk kanë ai. Edhe me tradhtuar, ë? Po pastaj. Po njeri i gjallë është. Është gabim. Po është vepër penale këtu dhe unë si kom shiu yt, shoh burrin tën me një grua tjetër, unë duhet spionojmë policinë. Ta dish ti. Po bën krim. Unë kam thënë vet burrit tim, nëse ti je i zoti, merren ai një këtë dush, ta shoh dhon në sy, edhe unë nuk jam xheloze fare. Si? Po, edhe më bë qefi bile jam krenare që burri është i zoti me ashtu. Nuk ka lajt keq, është e drejta e tij. A burrë grua jeni? Po. Zonj, e din që po të tratoj burrit tani mund ta çosh në burg 3 vite. Ti e pak i lëvizshëm kështu apo jo? Jo, i lëvizshëm integru, po, jo, i lëvizshëm kuptim. O, i lëvizshëm te gratë të tjera, je? Ja, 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 ja. Që nuk rrezikon burg. Absolutisht, ja. Çfarë mendon për këtë ligjin e ri? Jam shumë okay. Je shumë okay, jo? Po. Po pse dëni me burg? Pse nuk e bën me vdekje si e ka Afganistani dhe Jemeni? Pse ka europiane me burg? Me burg, se njeriu ka drejtat e veta. A jeni i lumtur për këtë ligjin e ri që kush tradhton burg? Po. Jeni lumtur, a? Burrin tuaj do e fusin në burg nëse do ju tratonte? Unë do t'ja falsha. Si do e falsha? Po pse, bëhet shefi vetëm për burrat e botës, ke joti, ja. Ha. Do t'ja falsha. Momente janë edhe, no. Momente. Po momente mund t'jenë dhe për gruan, jo vetëm për burrin. Nuk e di, gryja është më delikate. Nuk kemi qa t'bëjmë nge traftia, edhe a i do në trathoj mund, do t'a trathoj edhe tre fish. Tre fish, a? Pa, të dy në burg dhe hyni, burre e gru dhe hyni në burg për tratu. Po, nuk kujnë burg, se a i për e kru një pari. I valita. Po, edhe ti e dyta. Unë e dyta e kry se do marë hak. A i shë traton dhe hyni në burg. E kush për i run? Kom shit. Ua. Shët, tratarët, hajdotët, ne fitojmë, që do të bërri ju, që kiri ju ndo. Jo, jo, s'po themi gjënë. Ku merren për bazë këto, kur bën ligjet, kur bën draftin? Është propozim, nuk është vendos, nuk është ligj, është një propozim që vepra të konsiderohet, falë, që tradhtia të konsiderohet vepër penale. Nuk është e dorës, duke qënë se jemi në demokraci, njerëz janë të lirë të bëjnë çfarë duan, nuk ka pse të jetë. Nuk jeni dakord me këtë ligj? Nuk jam dakord. Okay. Me martesat e hapura, jeni dakord? Jam. Ju vetë jeni në një marrëdhënie? Unë jam në një marrëdhënie, kam edhe një vajzë. Okej, pas me një. Faleminderit, nuk jam e martuar, bashkëtoj me partnerin. Nuk është drejtë kjo punë. Sepse nuk i them tradhtiun në saj, se përderisa e bëhet me pëlqimin e dy palëve, që mashkulli edhe femra. Po mirë, unë një pyetje kam. Po mirë, ja tradhtunë, po si do e marrin vesh këto më? Po dela i kanë që del kënohet. Se di kjo duket bëj burg se tradhtoj për tradhtin e burrit. Se të dojë miza aty, mos e nga ato që traton. Po, kam barruar unë nga shi puna himi për trafi, po. Mund tjetë lishë pra pa veprues, që vepron edhe pra ato që mund të kemë bërë në të shkuarë. Po, të ke që nërë, po ke që një hatare, po, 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 më dritë më fare, po, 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 E din që në qo se traton gruan do hysh në burg 3 vite tani? Vë. Një që keqe kjo punë. Po s'ka të rathimu. Si s'ka të rathimu? Nuk existon, është nocion. Po se më bëhet kjo lishë? Është teorik. Ja, ta shpikoj shumë. Po thjesht, e me fjallë të dhaja. O shumë e thjesht. Unë të du ty, kjo është në tjesi. Kur nuk të du më, nuk është rathi, nuk do më, në tjesia, nuk du unë. Po se da shpikoj më gjukacës që do na fusim burg. Për të rathi bashkërtore? Po. Më duket teorik fare, unë se kuptoj këtë ligjë, nuk e di. Na qon drejt Afganistanit, apo drejt Belgjikës? Drejt kërkundit. Kujdes tani në pleqëri, se mos të shkon mendja të tratosh gruan se do hysh në burg. Ba, tratia tani është dhe që... Ha, ure dënosh deri 3 vite burg, zonjë. Është pak i lëvizshëm burri jot? Pak. Atje qoja, atje ke burgu qoja. Atje du të shëtë. Zëj menda një. Sovrani folin. Edhe tani, jo se kemi ardhur në fund të pjesës parë, po unë kam shkarkuar GPS-in dhe duhet të kontrolloj pak se ku e kam bashortin. Që ti di, si e shkarkove, që programin është? Ta thot motra tani, publicitet! Nga Big Basta të Luiza
Gega, personajet e njohur i bashkohen fushatës për mbjelljen e pemve në Tiranë. Po, kullat ku do t'i mbjellin? Ha, thuaj, kullat ku do t'i mbjellin? Po, aq shumë sa është bërë mbjellje pemeve, Odeli, po cep më cep, vetëm po mbjellen pemu, nuk e di, s'kam parë ku. Po, ishte bërë mbjellje pemesh edhe në Vjosmaj? O, po. Edhe aty bashkia Tiranë, besoj, e? Jo, ishte Mirela Kumbaro. Ashtu? Po. Unë besoj që ka qenë bashkia Tiranë, deri se nga që nuk ka më vend Tirana për mbjellje pemë, ka shumë janë mbjell, sa që kanë filluar tani janë zgjeruar. E ke shumë gabim se vërtet është bërë epidemi kjo mbjellja e pemë, po vend ka. Vend ka? Po. Vend nuk ka dhe këtë nuk e them unë, po këtë e thot kontrolli i lartë shtetëror. Po s'më besove mua, lexoje vet. Juli, të lutem, ta lexojnë çik goca ashtë. Raporti. Me zë, ha. Projekti i pyllit orbital për mbjelljen e pemëve për shkak të pamundësive financiare për mbështetje me buxhet, si dhe problematikave që lidhen me mungesën e hapësirave të nevojshme për mbjellje dhe çështjeve të pronësisë, rezulton në një nivel të ulët të realizimit, megjithatë ka kaluar një pjesë e konsiderueshme e periudhës së zbatimit të këtij objektivi. A çaha, ja ku e ke raportin e Këshillit të Lartë të Shtetit? Ka vënde, thot. O, Deli, raporti thot që vënde s'ka. O? Qa kujtoti se kontroli i lartë i shtetit e një më mirë teritori se sa ne? Po e di kontroli i lartë i shtetit që ne mbjellim pemë edhe të rreth rrotullimi së elitës? Jo, po! Por, ku t'i bjo më burë dhe? Ku t'i... Ah, me det. Pa. O, grobe, që bo më njësh? O, që të bëhalë, minan, që të bëhalë. Ah, me të... Au. Uf, të më fri e njëra. Uf, të më fjo patëmë. Këtë bërë... Qeka kjo tjetra? Bo, kjo qeka në gërmin më burë dhe... Ua... Hybi më të mortë e mire të mortë, më fit hybi. E të mori e mire... Njerëz, më ndihmoni më njerëz!
Nimoni më. Ama ne pemot u idini. A, tani që par se qa do të thot rreth rotullim, tani e kuptova edhe qa do me thënë në pylli orbital. Qa do me thënë pylli orbital, me që e more vesh, se unë s'kam kuptuar që. Rreth rotullim pra më që i vje rotull do me thënë. Nga orbit, nga fjalla orbit. Jo orbit, orbit. Po pra po, rreth e rotull e kuptova unë po. Do me thënë edhe në fark kemi në... Pyll orbital? Kemi orbital në fark? A tjetër që po? A tjetër aty ja, rreth e rotull liqenit. Zemra, pas ke i qiko pashkuar në fark tjo jetë. Po farka është zbardhur nga ndërtesat, nga betoni, edhe ka ngelur vetëm një ripi e hollë për të bërë ai i famshmi, pylli orbital. Liçenin e Farkës, por si pas raportet e KLSH-së të vitit 2022, thuhet se nuk mund të mbilen më pemë për shkak të fondeve, pra lek, dhe për shkak të hapsirës, por ama për kërpudha... Shivir? Si ju duket më? Gjalli Heri vjen në pyllin orbital të Farkës dhe mbjell pemë. Por në fakt, këto pemët ku janë? Kërpudha po, unë i shikoj, por për pemë... Jo. O Lali, ku janë pemët u bofsha? Lali, ku janë pemët? Ku janë mërbur? Erdëm që erdëm, jemi që jemi të bëjmë shëtitje nga shëtitorja. Oh! Wow! Ua, po edhe shëtitorën më buri dhe jo të ke mëllë, edhe shëtitorën e ke bloku. Ua, ua se i kom rëndë, unë se pash më buri. Doj më fut majnë me pa pëjmët, sa kam bjellë kjo, 1 miliona, 2 miliona, sa ka thonë kjo? Me ne këtë pranverë, përveç se të presim sytat e parë të këture pëjmët, do të presim edhe hapin e parkut mas të Farkës. Është një park më i mas i liçeni Tiranës, se di që për ata që kanë parë transformimin e liçeni Tiranës mendojnë që aji është një nga parqet më të bukra në Balkan, po për ju them, mbajeni frymën se parku i Farkës duhet edhe më i bukur. Parku i Farkës duhet edhe më i bukur. Po që punë kemi, nemi deli që nga trojmi me këto fundi a fundi. Mermi më mirë me ato gjëra tona, me gjëra më të vogla ja për shumbull. Folëm në pjesën e parë për parat. Po, me ato që do i shtrëngoj Edi Rama, edhe nuk do i shoj më me sy. Nuk do i fusim më në qorape, nuk do i fusim më në reqipeta, nuk do i fusim më
kohësh të shekut. Se ti Deli beson që do bëhet kjo që vërtetë? Po po e pati thënë Edi Rama, kryeministri, i ka vdek nona këti muhabeti. Se beson. Ti gjo Deli, unë shumë plak nuk jam. Po kaq vite jetë sa kam, jeta më ka mësuar diçka shumë të mëndshëm Deli. Ha ma ha! Jo çdo gjë që thot qeveria do të bëhet. Oh, po na thua një gjë që e ka thënë qeveria dhe nuk është bërë. Ashtu? Po. Do një gjë? Po. Juli të lutem, na falë se pas këtë qik punë sot, po... Një nga masat që ne do të marim, do tjetë një thirje publike. Dhe po ashtu detyrimi për çdo biznes që të vendosë një tabel ku konsumatorit i thuhet se ka drejt të mos paguaj nëse nuk merë kuponin. Kjo ka qenë kohë Saliut, tani na doli kjo. Po pikërisht, ta pikërisht, shumë mirë se ka qenë kohën e Saliut. Kjo konfirmon 100% tezën time që sa po të fola pak më parë. Se edhe sot, pas 10 vitesh të qeverisjes të Edi Ramës, po të shkosh ti në dyqan dhe ti thua shitës ma epi që ka të kuponin të ati marë se kështu ka thënë Edi Rama? Të kërcet një të sharë shitës, ja? Po, nejse ne e censuruam se jemi emision serios. Ma e për një devastim. Sa bënda? Për një që. Kupon, nuk jep? Jo, këto që këndit. Po, ma dhe e mirë dhe ishte. O shë shtetit atë, tani. E kjeta sakë? Si e mba një cigaret? Një snims. Snims këshu e iva. Kupon, nuk jep një dhe? Kupon. Se ke për cigare? Kulli cigare se ka. Ma një cigare? E pa slims. Jo. Star pa slims ka redja ka? Slims. Okej, ma jepi. Sa ba? Ma jepi të tonë? Po, një e pasnës. Jo, s'ka me pasnës. S'ka? Dhe një gjeshe? Po, nuk jetë një. Po? Se mai apă și pe tine? Eram în papagoa. Să zic la papagoa, pa, știu să că ministrii că fac. Te dai în papagoa, nu să nu mai iei pe cupon. Da, să nu știi de obiter. O să, a, pa, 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 kuponin? Kërë ministri ka thënë që mos të marrë asë një që pa kupon. Kërë ministri ka thënë që mos të marrë asë një që pa kupon. Kërë ministri ka thënë që mos të marrë asë një që pa kupon. Kërë ministri ka thënë që mos të marrë asë një që pa kupon. Kërë ministri ka thënë që mos të marrë asë një që pa kuponin? Se për ministri ka thënë mos të dalin pa kupon. Pra ne edhe ngurova për të paguaj. Të përshesh të zëtë mija? Ta shenë shumë mirë. Do t'i shes me kupon të ti marë? Jo, më ja kam lek me të shumë. Ama unë i shes me kupon, nuk i shes pa kupon. Falemderit. E një angen sa një, do një kupon të dy. Jo, kupon të dy, po kërkoj vetë ma të shumë të ako. Ja që të vash. Masi të kërkova. Tiki? Kuponi? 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 Kuponi?
Mos e merrni me frik, çdo gjë është në rregull se ka dhe gjëra që nuk bëhen. Zeza, se mos nuk na bëjnë ato ndryshimet më në kodin penal për sa i përket tradhtisë bashkëtorë se na piu e Zeza na piu. Jo, për atë ka seriozisht Rama. Se Rama më mirë fal tradhtin ndaj Adheut edhe tradhtin bashkëtorë nuk e toleron. E po mirë, kështu që për të gjithë ju që vuani nga tradhtia, nuk keni më nevojë të shpenzoni duke punësuar detektiv privat për ta zbuluar tradhtin, po tani direkt edhe burk. Me gjitha të, për ta konfirmuar njerë si fillim, kaloni nga redaksia e Gjadave, mund nga telefononi për shumë në numërin ton të telefonit 069-35-444-67. Kemi dhe adresën faqen ton zyrtare në Facebook, edhe aty mund sillni denoncime tuaja, për sonde, ky ishte emisioni. Shihemi sërish nesër, natën!